Unë dashuroj çdo këngë tënde, jo vetëm unë, por besoj gjithë publiku, dhe gjithë ata që të ndjekin me shumë dashuri. Një nga këngët që unë e dëgjoj pafund dhe nuk lodhem kurrë, është kënga Diell. Po. Okej. A mund të këndojmë disa vargje të shkurtra? Po, cilën pjesë po don? Këtë duash ti. Çdo fragment është shumë emocionues. A kom faj, që s'muj me dash kaq pak. A kom faj, që s'muj me dash kaq pak. A kom faj, që s'di me dash tone ma pak. A kom faj, që s'rezervohem e bohem skizofreni gjall. Diellin e kom hup me të dhe vetëm, fjalës mi pranon më as kjo letër. Mos meni moftot nga jashtë, mos meni moftot nga jashtë. Se diellin e kom hup me të dhe vetëm, fjalës mi pranon më as kjo letër. Mos meni moftot nga jashtë, mos meni moftot nga jashtë. Fifi, kur është shkruar kjo këngë, të betohem që kam qarë disa herë, kam bërë një shkrim shumë të madh, e kam marrë gjithë këngën. Se ke qarë? Momentin në cilën ti ke shkruar, unë jam prekur nga ty, jo nga jeta ime, nga gjëjat në të cilën ti more spunto për shkruar këngën, po mjafton kaq. Po edhe unë kam bërë një shkrim në atë kohë, që shkrimin e morën gjitha portalet dhe gazetat, dhe ka qenë një formë mbështetje jashtëzakonshme për ty në një kompeticion që ti ishe pjesëmarrëse dhe ishe shumë e fortë, shumë e zonja, që ja dole më së miri, dhe që nga i kompeticion mendoj unë që është gjëja më e bukur në botë kënga Diell. Nuk ja dola mas miri sepse u dorëzova. E di që por nuk doja ta cekja sot atë gjë. Ajo është e vërteta, dhe unë nuk paranjihem si një njeri që dorëzohem kollaj, edhe nuk paranjihem si një njeri që heq dorë kur e marr përsi për ta bëj një gjë. Nga sfida, pra ti sfidën nuk të hiqem. Do ta fitosh patjetër. Jo ta fitoj, nuk ka lidhje ata fitoj. Dua ta shkoj deri në fund, sido që të jetë. Jo të gjithë dalin fitues në fund, po varet edhe se çfarë quan fitore. Unë personalisht fitoria ime më e madhe ka qenë njerëzit të cilët më ndjekin dhe më kanë përqafuar dhe më kanë pranuar për atë budallaçkën që jam. Unë jam shumë e lumtur që nuk jam një njeri i rëndomt dhe i zakonshëm dhe që jam kjo që jam. Mund të them edhe atipike totalisht. Jam shumë e lumtur me veten time. Momenti që unë e kam shkruar atë këngën ka qenë një moment goxha i rënd i imi emocional. Por në përgjithësi unë edhe para se me marr pjesë në formatin e Bigut, unë jam ndjerë si një njeri që dua më shumë se sa që më duan. Gjithmonë e ke ndjerë këtë brenda vetes, a? Po, përjetësisht. Po tani e ndjen këtë gjë? Vazhdon e ndjen? Sepse e di që ke një partner të jashtëzakonshëm në krah, një njeri ideal që e përshëndesim sot, sepse meriton të ta përshëndesim. Në fakt ai u bë gur mbar që të solli në studio dhe unë e falenderoj pafund. Unë vazhdoj edhe dua njëjt, por me rezerva. Nuk e jap më, nuk e jap. Tani që janë dhe që janë fut shumë nëna në Big Brother ndër vite. Nëse Top Channel do rikthej edhe një herë personazhet më të rëndësishëm në formën e një kompeticioni, po themi pas 10 vitesh, do i riktheheshe? Mas 10 vitesh i bie që Theo të jetë 13 vjeç, po. Po, e keni një konkurrent që sot gati. Po, këtë nuk e di, a është gati, por që do e ribëja si eksperiencë, do e ribëja. Është një prej eksperiencave më të bukura që mund ta përjetoj një njeri. Fifi, dua të ndaj një përjetim shumë emocional dhe personal timin, që kam unë me këngën tënde Diell. Unë sa herë që do të bëj një post për familjen time, për nënën, për babain tim, për çdo pjesëtar, për nipin tim që e dua shumë dhe e kam dritën e syve, unë gjithmonë do të bëj Ed Music këngën Diell dhe emocionohem dhe qaj në çdo moment. Po pse? Më jep një ndjesi, nuk e di.
thjesht nga teksti që ka, a kom fal që s'më më dash, ka shpak, really un çaj. Ta zëmë. Domethënë njerëzit që çojnë me muzikë, sidomos me këto këngët e mia shumë të thella, e kanë atje në vetdije një channel, edhe i del muzike mendoj unë. Jo, përveç dellit muzikës, e kanë atje te truri i tyre një file që e kanë të mbyllur dhe nuk e kanë të shëruar. Një folder, një labirint i pa hapur akoma. E kanë të mbyllur dhe nuk e pranojnë që me e shëru edhe me e largu atë qa do lloj dhimbje nga fëmijëria, mbase ndaj simpati kur kanë qenë adoleshent, ose ndonjë dhimbje që ja ka shkaktuar ndonjë profesor me një lanë që e ka dashur shumë dhe ja ka lënë. Atëherë Denisa, përderisa na i zbuloi Fifi, këtë dy folderat unë dhe ti përderisa çajmë me këngët e Fifit kemi folderat pa hapur akoma. Të zbuluar. Është labirinte, e dashurisë që ndjejmë me pjesëtarët e familjes tonë që na bën të ndjehemi shumë emocional. Emocional, fajtor me raste që nuk kalojmë kohën më të nevojshme me ta dhe e shfrytëzojmë. Këtu jap shumë të drejtë. Dhe mos them që abuzojmë edhe me kohën, ndërkohë koha është flëri. Edhe e shfrytëzojmë, e kemi shfrytëzuar se tani shqyr Zotit kemi mbledh me anë dhe po e shfrytëzojmë me njerëzit që të mbushin me energji pozitive dhe që t'japin mindset tjetër që me u qas ndryshe jetës edhe me dasht me bo gjëra të mëdhaja. Pjesën më të madhe të kohës përpara e kemi kalu me njerëz të cilët na e kanë vjedh kohën edhe në vend se me qenë të kriju diçka të madhe, me bo diçka të madhe, kemi shpenzu me budalliqe. Po e bukur është që njeriu rritet çdo ditë. Njeriu rritet edhe sa më shpejt që e kupton që koha është flori, aq më mirë menaxhon atë. Po patjetër. Në fakt Fifi, sado që ne të ndjehemi shumë të rritur profesionalisht, shumë të arrirë, le të themi, gjithmonë koha që ne duam të dedikojmë shumë mbetet familja, mbetet gjëra më me vlerë dhe më e çmuar që kemi. Çfarë është familja për Fifin? Minier Ari. Sa e bukur kjo. Shumë e bukur. Mjafton minierari. Dy motrat dhe vllai të mbështesin në të gjitha hapësirat e tua ose në të gjitha sipërmarrjet e tua. Pa diskutim. Janë gjithmonë aty për të dhënë një mendim, një dorë, një mbështetje. Patjetër, përveç që janë aty i kërkoj edhe po të mos jenë. Ylka edhe Dona, dy motrat e mia, janë mbështetja më e madhe që muj me pas në jetë. Pastaj vllau është ai që edhe ka sakrifikuar për me qenë afër meje. Ka dash me marru një universitet tjetër, ka marrë drejtim tjetër për me qenë afër meje. Ka 2 vjet që është DJ i jam, edhe e kom integru te puna ime, e kom bo DJ.